Mirë mbrëma të nderuar shikues. Sot do flasim për historinë. Një histori e cila shpesh herë na shehur. Na shehur sepse ne s'kemi qenë të zotë ta zbulojmë. Na shehur sepse të tjerët na e kanë shehur. Nuk e kemi zbuluar sepse historia jonë është historia e një kombi i cili është i barabart me kombet e tjerë të Ballkanit për sa i përket madhësisë, por që është kafshuar dhe zvogluar. Dhe për ta zvogluar një kom, para së gjithash duhet t'i zvoglosh historinë atia. Duhet ta bësh ta tillë që askujt mos i dhimbset, sepse nuk ka trashëgimi që të lërë nga mbrapa. Është interesant fakti që shumë studiues, shumë ushtar, shumë diplomat, të cilët nuk është se kanë qenë dashakeq me kombin ton, thonin, ky është një ndër kombet më të vjetra të Europës. Në mos më i vjetri, por, nuk ka gjë të shkruar për ta. Kjo në fakt është gjë e rëndë që u nisur sepse edhe nga, le të themi, nga një del i joni vetë shkatrues. Këte kanë dëshmuar edhe vitet e fundit, kanë dëshmuar ngjarjet e fundit të Shqipërisë, ku neve kemi qenë në prag të vetëshuarjes. Por, ka edhe një lloj dashakaqësie ndaj vendit ton përveç asaj ndjenjës instiktit të vetëshkatrues që kemi. Për këtë kanë punuar dhe fqinjët. Me gjitha të, për fat, ka qenë edhe kisha katolike romane në veri të vendit, e cila ka dokumentuar historinë tonë. Ka dokumentuar historinë tonë, por këto gjënden në arkivat e Vatikanit dhe të Venediku të dikurshëm, Venecia së sotme. Arkivat e Venecias është përpjekur t'i shfrytëzoj profesor Gjufi, i cili ka bërë libra të jashtëzakonshëm për mesjetën shqiptare. Ndërkohë, në arkivat e Vatikanit, arkivat të cilat kanë qenë off limits, të paprekshme për studiosit shqiptar, është një personazh tjetër i cili nuk lodhet të kërkuari, jo vetëm në Vatikan, por qytet më qytet, është i palodhur. Po ta njofësh nga afër, mendon që është një 40 vjeçar, e gënjejnë vetëm flokët e bardha, sepse nuk lodhet së kërkuari dokumente shqiptare. Dhe ka gjetur pa fund. I bën që gjitha këto me shpenzimet e veta. Kam kënaqësinë të kem sot në studio albanologun, zotin Mark Panikaj. I dashur, mirë brama, mirë serda. Mirë se gjetëm, përshëndetje edhe teleshikuesve tonë. Është kënaqësi që jam në televizionin tuaj të nderuar. Do bisedoj shkurtimisht për arkivat, sepse unë me atë pothuajse 10 vjet jam marr shumë, edhe për historikun e zhvillimit të arsimit edhe fshehjeni të vërtetës për arsimin shqip, edhe do flasim pak edhe për shkrimet shqipe, pra për zhvillimin e shkollave shqipe dhe për shkrimet shqipe, janë dy gjëra të ndryshme. Mark, po, e vërtetër. Do të bëj një pyetje, ne do harrim, po dua ta bëj si nxemje. Ka shumë shkrime në shqip mesjeta? Se neve na kanë thënë është vetëm një formula e pak gëzimit me dy rreshta. Ja, unë e kam këtu, ma afruat juve, është kjo këtu, unë pagezoj pemën atit e të birit e të shpirtit shprejnë. Pastaj, tjetra vazhdojnë në latinisht. Ndërkohë, juve thoni që ka shumë. Ka, kuptoj që ka. Atere, do vim kjo shpika tretë. E fillojmë nga arkivat, si harritë të futeshe në Vatikanë. Arkivat, për me shkuar në arkiva, nuk mund shkoj cili do, që i plotëson disa kushte minimale, që është një studios që ka bëndë i vepër, që e rekomandon një institucion i specializuar. Por, problemi nuk është që me shkuar, problemi është me zbuluar gjëra, me gjetë gjëra. Dhe për me shkuar në arkiva duhet të dish me lexuar shkrimet e vjetra, masi para vitit 1800 janë 99% janë shkruar me dorë, dhe po nuk dite me lexuar shkrimet e dorës, nuk ke pse shkon. Prandaj këto janë kërkesë fundamentale që kur shkon në arkiva duhet me ditë. Dhe unë për fat mirë kam mësuar me lexuar shkrimet e vjetra,
në gjuhën italiane pa problem. Duhet më i thënë faleminderit nënës që të ka bërë sytë fort, ë. Edhe ato mundem me lezu. Për shembull, unë e di që në arkivin e Stambollit është një nga arkivat e mëdha të botës, aty janë arkivi i sultanëve, nuk e kanë quajë në Ankara. Aty ka shumë dokumenta për Shqipërinë, sepse kanë mbajtur 500 vjet, por unë s'mar dot asnjë se nuk di osmanishtën e vjetër. Okay. Pra është kush që duhet dish gjuhën. Përveç kësaj, më fat që është vendetuara, duhet bërë kërkesë një vit para, edhe bën vaki ta pranojnë, bën vaki sa pranojnë. Tani, ato arkivat kanë specifikat e tyne. Disa arkivat e shtetit italian, dhe më në qënë arkivat bashkisë dhe shtetit, që që në arkivio di stato, në Itali jo në falë asë 100%. Pra mund të shkosh edhe të marsh fotokopjet dokumentave pa pagesë. Por si harrin t'i dallosh ku është fondi shqiptar? Arkivat e Vatikanit, që janë pjesë e kishës, Vatikani është shtetën veti, ka qeverin veti dhe është shtetë i veti, ata kanë regula dhe ata duhet me pague. Nërsa në arkivin sekret, arkivi sekret është një arkiv shumë i madh dhe shumë i rëndësishëm dhe aty janë vetëm 60 karrika, janë vendet e limituara, dhe ata kanë vu kriter që me fut vetëm studiues të konfirmuar dhe me një autorizim nga një institucion i njohur ndërkombëtarisht dhe duhet që të dish pa tjetër me lexuar shkrimet, duhet dish minimumin, do më djerën minimum latinisht dhe italisht. Duhet i njofë këto dy gjuhë, për ndryshe aty nuk të fusin. Në qofë se i plëson të kushte, duhet me bo kërkes një vit për para dhe nuk meren parasysh kërkesat që bohen jashtë diapazonit 7 qershori 25 korrik. Mund të bësh kërkes dhe nuk meren në shqyrtim. Për ata që duhet të shkojnë në atë arkiv, duhet bojnë kërkesën brenda kësaj hapsire 7 qershori 25 korrik, ato analiza shqyrtohen dhe miti syrë fitojnë 60 vetë në ditë nga gjithë bota. A, o që keqë? Unë e bëna kërkesën, ata ma mjera të një muaj për këtë vitë. Edhe një avë më futën vjetë, ma bënë dhuratë. Fondi Shqiptar, a është i pasur aty? Për fatë mirë, Fondi Shqiptar është nga më të pasurit. Jo i pasur, po është nga më të pasurit, sepse ata kishin, do më thonë, para pushtimit të Osmanë, ata e kishin koloni Shqipërinë, Venediku dhe Roma. Dhe mbas pushtimit, ata bën çështë e mundur për mos ta lejuë më u bën domen i islamizmit, po tjenë domet i kishës romake, dhe bën investime shumë të mëdhaja, dhe bën 3 universitete me përgatit njërës të aftë, me ardhë, me i mësu këta njërës, mos me i lejuë, me kaluë në në fete tjera, ose në shizmë të tjera. Edhe, kanë pregatit pasaj këta njerës që në pregatit atje në shkollë, kanë pregatit dokumenta pa fund. Për shumë, vetëm Pjetër Bogdani, deri tani, janë publikuat 308 dokumenta, që është bo një libri ma, me 500 faqe, 308 dokumenta. Vetëm një person, po gjithë përftër që kanë punu këtu për 5 shekuj, ka atje dokumenta pa fund për Shqipërinë, dhe me gjithë se janë bo vetë volume nga Instituti Historisë para vitit 1910 ka bën Injaz Zamputi me Institutin Historisë që kanë bën një punë brillante, shemullore, që Zamputin nuk e përmendën, a i meriton bust ma para se 100 të tjerë që au kanë bën bustet këtë. Dhe ka bën dhe Petër Balti që sot është albanologu më madhë në botë nga ata që jetojnë. Ka pas albanolog tjerë, po sot për sot është 82 vjeç dhe është më i madhi, ai ka bë vetëm dokumenta, se shumë libra ka bë për Shqipërinë, 5 volume, dikun te 3000 faqe. Mark, mos me paken me kaq energji ti që i thut tani, nuk i kishe bë këto punë. Përveç se unë du me ditë prej teje, më ke thënë, më duket që është një fond që po ta rreshtosh i kap da kilometra. Po, për shembull, për Shqipërinë, ëh? Po, në sipas atyre, në Vatikan, ata a thonë janë 4.3 km dosje, në qovë se i vem dosjet njëra pas tjetërës këshu, në qovë se i vendosim këtu njëra pas tjetërës, janë 4.3 km dosje, që janë për Shqipërinë. Për zjanit, dhe në ma me i vu për zjatës. Për këshu, pasaj, për këtu, ma qalë me i vu njëra pas tjetërës, këshu njëra pas tjetërës në gjitën, si libra, janë 4.3 km, a thonë ata, dhe është një
Shumë i madh, nuk janë bo as 5 metra, nuk janë publikuar. Po e vetëm ti që shkon me lektuja. Jo, shkojnë edhe tjerë, po une me, se aty kanë punu edhe tjerë, për shembull, sidomos studiozit italian kanë bo, për shembull, Zë Valentini, ka bo shumë, ka bo 25 volume. Po, fol për ata që kanë kënë përpara, po tham të shti kush. Pa, kanë punu, ka punu Luiz Malekaj, ka punu Gaspar Gini, ka punu Gjergj Gashi, këta kanë bo, këta kanë qenë. Çfarë vitesh? Këta Gjergj Gashi ka vdekën 2016, ka bon shumë punë, po i kalon të pa publikura, i kalon të transkribura me makinë shkrimi, dhe 10 volume i kalon, po, një volume ma kanë dhonë mua që ta bëtoj, do ta bëtoj në fund të viti ose vitin tjetër. E gjitha dhe janë studius të panim prej nesh, e? Po, pa, kërkush, vetëm nga kisha, shteti nuk ka, shteti ka investue në kohën e diktaturës, që e quajnë sunë në kohën e shtetit që kemi pas, para 90, kanë bo publikimin kryesisht të dokumenteve që kanë botuar të tjerët, pra i kanë botuar në italisht dhe i kanë përkthyer në shqip. Por nuk kanë investuar për me shku nuk, me marë atë materialin burimor, le të themi. Ishin keq me Vatikanin, ata nuk e njihnin kishën, as kishin ambasadë, as nuk i lënë me hyrë atje, nuk shkonin. Kjo ka qenë fatkeqësia se ata japin për hir të vërtetës, mund të thonë çka ke zbuluar. Unë u them nuk zbuloj kurrë, ose nuk i mbulojnë ata, ata i lënë hapur. Çka ke lexuar, do të më thonë. Kjo është pyetja e drejtë, që më bosh, jo çka ke zbuluar, se kur thua me zbuluar do të thotë një gjë që e kanë shef tjerë të më shku ty kërkuar me metal kërkues se më zbuluar. Ata janë zbuluara gjithë, do vetëm Po janë shumë interesante, për shembull, në arkiv sekret, dosjet ishin të pahapura, ishin, i, ata i bojnë shumë luksoz dhe për mësmu dëmtu nga temperatura dhe nga lagështia, i bojnë kutia metalike, inoksitabel, do më të panryshme, kleda, dhe i pusin dosjet, edhe ishin pahapura një pjesë, dhe unë e mora për shembull për diocezën e Shkupit, se ne jem shqiptar, po, 5 gjëqeza se Shqipëria janë dohet në katolik, musliman, ortodoks. Pjesa katolike është, nuk është asë 1 milion, është e vogël, është 12%. Dhe përfshin do më dhënë nga Tirana, dejnë Tivar, edhe dejnë Prizren. Nërsa kjo pjesë është... Ka dhe në Blonë, katolik. Janë 5 gjëqeza, të rësbashkut nuk bojnë sa gjëqeza Shkupit, se janë 2 milion Kosovartë. Dhe ka me gjysë me pas të gjuar, a më kuptonë. Këtu o këmë lafinu që me gjithë këtë punë të madhe që është bo vetëm gjysma, se ka mjetë Kosova. Kosova dhe Malizish. Kosova, s'ka shumë katolik. Malizish ka shumë katolik, po ata janë këthy në onë mëzlëman në ortodok. Ajo, djeqeza Shkupit ka funksionuar qyshën shekullin e 4-të. Edhe ka historik shumë të madhë, ka dokumenta shumë, e shumë të nësishme. Po mire, drodhë mrapa, ne u bëmë mësliman. Po jo, nuk ka gajle, aty janë rujt dokumenta, aty nuk është shumë kur. Djeqeza Shkupit, ojnë Shkupo, në Prizren, ka funksionuar, sot është në Prishtinë. Non stop, tash 1600 vjetë, edhe ka shumë dokumenta, i këmë pa. Por ato duhet me i marë, me i shkruë, me i botuë, me i shikuë. Pra, juve thoni që një qofë se neve do studiojmë edhe diocezën e Shkupit, mund të vërtetojmë edhe pse Shkupi është shqiptara, edhe që neve pretendojmë me folklore, me qifteli, me iso. Por, ndërko, sepse katolik ishin shqiptarët, nuk ishin slavët, slavët ishin ortodoks, apo jo? Shikoj, se është problemi. Deri në vidin 1000, kanë qenë krishterë, s'ka pas katolikë dhe ortodoks. Po, si shënda, da. Po, kur janë do kishat, atër kanë metë të krishterë të Bizantit edhe të krishterë të Romës. Kjo pjesa që metë të krishterë të Romës, ju në katolikë Romën, dhe janë pak, janë vetëm një pjesë e Malizi, shqiptarët e Malizi, Shkodra, Lezhë, deri në Durrës, deri në Elbasan, deri në Qafkrab, edhe deri në Shkup, edhe deri në Mitrovicë. Edhe ka qenë edhe Nishi, pjesa e... Pra, janë shqiptarët. Pjesa kjo metën katolik Romon, dhe për hirtë zvërtec, këta do të qenëshuë, nuk do të egzistonin, mos tishin një komgullje shumë e madhe e Vatikanit, me investime shumë të mdoja. Ata ngritën, kolegjin e Lirik Loretos, e majtën 300 vjetë, hapën, 370 vjetë e hapën. Morën e hapën në vitin 1585 dhe në vitin 1860. E parë, hapën kolegjë... Dhe në 1860? Po, patën kolegjin e Fermos, e majtën 100 vjetë. Patën kolegjin e propagandë sfide aty në Vatikan. Patën edhe i kolegjin Napoli për të krishterët ortodoksë. Por shqiptarë ishën ata të kështerë, sepse ata e prendonin, nuk e prendonin, edhe pse ishën ortodoks,
nuk prandonin Konstantinopolin, po prandonin Romën dhe e kanë qenë në rritin, mënyrën e të falur dhe rritin i prandoi. Edhe sot në kishën e Shën Nikolës në Bari është një kapel që janë të rritit ortodoks, po falen dhe mos. Edhe në Elbasan kisha Elbasan është ortodokse, po ata pranojnë Romën. Pranojnë Romën, po. Edhe në për çkosh në Venecia, kisha greke është aty atë shkruar greqisht, kisha San Marku tash është shkruar me gjerma greke, me gjermatart. Sot shkon atje shef edhe janë kuajt. Mark, rrim tek arkivat. Përveç në Vatikan, çfarë arkivash tjera keni hy? Përveç Vatikanit, unë kam qenë në dy arkivat Napolit, në arkivin e shtetit, i cili është falas, edhe në arkivin në bibliotekën kombëtare të Napolit, që ka fundin e shkrimeve të vjetra, fundin e shkrimeve antike. Atje në Napoli është një vend që bie edhe tërmete edhe vulkane. Është vulkani atje për afër. Edhe për mos të, atje kur ka vulkani para 2000 vjeç, ka djeg, ka shkatruar një bibliotekë që është zbuluar mas 2000 vjeç dhe janë rikuperuar vetëm një sasi e vogël aty në dokumentave. Që mos ndodhin kjo, i kanë bënë sallë blinduar me tash janë dokumentat në i kanë bënë me beton edhe me termoizolues, që nëse bie vulkani dokumentat janë trujtura. Shpëtojnë. Ajo që u sala blindada dhe unë e kom pas në erë në tjema aty klientë dhe të marrë dokumenta për pulqin edhe për fshatin tim të linjes në Tropojnë, Lekbibaj, kishte dokumenta aty që ishin. Se ju jeni nga Lekbibaj? U jem nga Lekbibaj të dhe ne e ruajtëm për 4 shekuj nuk u islamizun, nuk po atje as gjami, as bashki, as komun. Pushtu se Turk nuk vuni infrastruktur për 4 shekuj aty. Ata luftu... Krymvedi? Jo, krymë vedi. Qeverim vedi. Paguën kusë shumë të madhe, me i shrigua historinë që u kanë bënë aty, ne i kanë masakrua. Por, gjithësësi... Do flasim, edhe për bajraqet, do vim e tjetër, sepse shumë interesante, sepse asë njëri prej ne... Kam fushku pasaj në arkivin e të krishterve ortodoksë në Grota Ferrata. Ajo është një arkiv i kryuëm në vitin 1004. Dhe është një tip kështjelet me mure 3 metra trash, me një kanal që ka qenë dikur i mbushur me ujë dhe me aligator, me krokodila, për mësë me hy hajdutat, me një derë gjigante e impozante, dhe brenda është manastiri që ka një bibliotek dhe një arkiv shumë interesante dhe ka shumë dokumenta për Shqipërinë. Tani, unë atje, ata kanë edhe shpi për miqe, thonë ata kasa dhe spidi, edhe ma dhanë dhomen me 12 euro, thanë shi dhomen edhe guzhinën, si apartamentinë, 12 euro, sa me pastruësja, me pastru, këshu, falas ishte praktikisht. Edhe më thanë, me qenë se s'kishtë të tjera tjenë solë, më thanë, hajde futu direkt në arkiv, më futën mrena në arkivit, thanë, ja, ku janë dosjet, merë që fa duash, fotokopio me ndri djelore, ndritare, sa duash se njës kemi kohë, ja ku i ke vesh lypi për t'japim. Edhe unë mora djera po me jetë pengën zemër, që nuk i mora dokumentat ekselente që ishin për Himarën. Kishte për Himarën dokumenta të mrekullueshme që nuk janë publikuar gjitha. Ku ja Gjufi, së shkon Gjufi. Po, kena dhe i shok atje një vlonjat shumë patriot që e bëton një gazetë tash 22 vjetë, po a i s'ka ku i shkete, veç të a i më në moj atërë, u tha aty një që është profesor, është shumë, po problemi është që ato janë shumë, i këm pa me sytë e mi, janë dokumenta trujtu në shumë mirë për shkollë një një lokat alonës, ka hapë shkollë, ka kryuë abetare, ka kryuë libra, ka në hapë shkollë me 100 zënë, se një marë në vidin 1670, kjo është suksesi madhe dhe e lanë heshtje të ashtë, atje ka në vuta bjela greke, pretendojnë që janë grek disa, pretendojnë greku që është e tyru, po atje është purë shqiptarë, janë tikun nga Mirdita, janë zhvendosën atje dhe janë purë rrasë shqiptarët dhe u bon shumë shërë për atë kishën që u prish para një 5-6 vjeqë. Po. Edhe une bëtova një artikull. Para 8 vjetë, 7-8 vjetë dhe. Po, bëtoj, Gjufi bëtoj një artikull tu, unë bëtova një artikull dhe aji Mateo Mandala në Palermo. Tre artikull i bëmë dhe heshtën pasaj opozita se i panë që është mrapë, që janë ka ju bëjnë njëmë grekve me ato protesta që bënën. Se kisha ishte thjesht shqiptare. Ata ka në hapë shkollë Shqipë aty, para 350 vjeqë. Është nëri ishë, jo i Himarës, i gjithë shqiptarve që kemi pas shkollë Shqipën Himarë para 350 vjeshë. E nuk thosh kur kusha, ke pa, nuk e publikujnë asë në televizion, asë kur kumë. Kemi defektet mëdhaja një përsa e përket publikimit, e? Po, kemi pra gabime. Sepse problemi nuk është që a janë, po, si e thetin, nuk është për me i zbulu, është për vetëm për me i hapë. Me i hapë, jo, rrëtë, dhe nuk për me i pare, tonë, hajde merë që atë nuk e nevoj për me i kërku, veç për me i hapë, këtë kemi problemë në.
Kam shku në arkivat e Vatikanit, është arkivi jezuit, është kriju relativisht vonë, po ka dokumentat rëndësishme, është arkivi propagandës fide shumë i pasur me kilometra, që është kriju në vitin 1622, është arkivi sekret që është shumë i vjetër, arkivi sekret i Vatikanit dhe biblioteka apostolike e Vatikanit që përveç librave, të lashta që i ka koleksion shumë të madh, ka edhe dokumentat shkruara, shumë, ka me mija, shumë. Edhe ato janë shumë të rëndësishme, nuk ka shkuar kush me i pa, është e vështirë tash, sepse ato një pjesë janë latinisht, një pjesë duhet i dish, ato me lexuar, të vështira janë se ka ndryshuar mënyra e shkruarit, duhet me bën kurs, janë shkrim kancelaresk, quhet, unë i kam një 84 dosje, i kam marrë me shkrim shumë, të bukur fare, si me i pa bën me makinë, shkrim dorë i kam, po është, është stili i shkruarit që është i vështirë mu identifikuar. Ato bojnë njërë që bojnë paleografi, ka shkollë paleografi, arkivistik, bojnë shkolla që normalisht duhet a kishtë hapë qeveria shqiptare dy vjeçare këtë shkollë për në arkivit shtetit me pedagogë. Kemi nevoj për jurista, Mark, e kena mosh me jurista? Jo, aty duhet hapë për me pedagogë të huaj dhe me mësuën bi dokumenta që ka arkivit shtetit. Mbi atë dokumenta, mësimin me bo, si me thonë, mbi kadavra, mbi gjërat vërteta. Jo me mësu në teori, me mësu praktikisht. Dhe këtë shteti nuk e bënë dhe tash janë shumë pak që i lexojnë. Dhe unë, për shembull, këtë librin, kjo është 510 faqe, e kam bënë Itali. Se në fotokopja? Është librë ekselent, është kjo është. Do të publikoj tani, do të abëtojmë një tali muajnë tjetër në prill, nërsa në Shqipëri do të abëtojmë në mërë. E keni bërë të gjithin ju, apo jo? Po, e kom bërë. Janë fotokopje? Po, e kom morë në fermë, në bibliotekë një fermës, e rujtën të është 370 vjetë, me 12 që është bërën 370 vjetë që është marrua këtë. Marë. Pas ke nervat forta që i lezo këtë unë, shumë e me lezu i fjallë. Ato e lezoj rrjetëshim, unë, këtë që i ketin dore, lezoj rrjetëshim, si me i pashkru me dorën time. A shumë, e? Po si, kolla i farkë. Jam mësu me këto, jam abjentuar. Dhe kam punu me këto, tashit do bëtu, se e kam librin të qanta, e kam të shkruem, se e kam ba dhe e kam shtyp italisht, e kam po këtë librë. Këta në kam marrë para një vitje i gjysë. Unë me më pagu 1 000 000 euro, nuk merë me ledzimin e ti, ti e bënë pa lekë. Bëjnë apasion. Pasaj, ky është libri mëj mirë i shekullit 17, nga vitin 1600 dhe vitin 1700. është mëj mirë edhe se qete e profetve që e ka bënë Pjetër Bogdani. Ajo është libri parë dhe ka rëndësin e vetë dhe në shumë i rëndësishim. Por ky është një lloj historie, është me 6 kapitull. Çfarë përmendet këtu? Këtu vetëm për Shqipërinë, ka punuar 17-19 vjet në Shqipëri dhe i ka bën për... Libri i Sospellës. Po, e ka bën edhe e ka bën ka historikun e gjallë Shqipërisë aty, është domethënë është ka bën emisionet, po janë 510 faqe, gjysma 250 janë për historinë, 250 janë pjesën kishtare. Po 250 faqe nuk janë pak. Historie vitin 1634-1615. Mark, kur daton formula e pagëzimit e jona? Ajo është shkruar në vitin 1462. Okej. Më ka thënë, do më thënë, neve mburemi vetëm me këtë fjali. Po, ne shiko të ashi, kemi këtë prashi, ve këtë të ashi. Ka të tjera aparaturën? Po, ja, i liri këmë sakun, vitit 1416, jonë 7 faqe. Sa? 7 faqe. Në shka viti? Ja, 1416, tërgëja u teleshikuzve. Mera dhe to. Janë aty, shive, janë 7 faqe. Nuk është një fjali, pra, si të samë këtu. Po, aty, po, këtash... Po janë 7 faqe. Këta studiosit, thonë, ka vetëm fjallë, nuk janë fjali. Po, qërënsi ka ajo, aty ka... Po, neve po vdesim me gjithë 3 fjali lirisht. 3 fjali lirisht duat gjemë që të vërdetojmë që jemi pasardës të lirëve. Ato, janë, ajo është, por, ka edhe para këtyre. Të duhet me shku me gjithë, tashi, sepse me siguri egzistojnë dhe paka shumë jam i rëntuëm se ku do i gjenjë ato materiale, por duen ko, unë të ashtë i kam me shkuëm me 15 qeshër dhe me 15 qeshër, aty janë
janë 70 kilometra, duosi janë 70 kilometra, mund të shohë për... Pra, këshu, brin-brin, jo të shtrime. Brin-brin, vetëm në arkivit sekret, kohet, si mas atyre 70 kilometra, duosi. Unë në mujsha mi po 7 metra për, një, për 30 dit, në bëj punë bolë. Por, dhe t'i shofë edhe, pretendoj me morë dikun të 2.000 faqe, maksimumi, për 30 ditë s'mun marë më tepër. 2.000 faqe, në 70 km janë një qime floku, janë një pik ujë në qanë, janë kur qanë. Tani, për shkrimet e vjetra, janë morë të tjerë para meje, nuk është se janë morë i pari, une janë morë këto vitet e fundit dhe diçka kam bënë sepse unë i kam bënë 4 gjëra i kam zbuluar, i kam publikuar. 4 artikuj i kam publikuar, 4 gjëra që nuk diheshin. Por të tjerët kanë cilat janë? Po t'rregoj. Tani për shkrimet e vjetra ka bënë e qerem Çabej, ka punuar shumë dhe ai ka njoft edhe Nilo Borgjen. Në kohën e luftës, në vitin 1940, ai ka thënë që unë kam gjetë një libër një shkrim shqip para formulës pagëzimit. Thuhet është në arkivin e Vatikanit, ai punonte në arkivin e Grottaferratës. Siç thonë, ai shkoi edhe fjeti dhe i ra infarktinatën, vdiq edhe në mjesë një i vdekun dhe nuk pa thras me na tregu librin dhe libri është i pa zbuluar, po aty është. A kupton? E dyta, në ato librat e propagandë sfide, përveç relacioneve që i kanë pas detyrim ligjor, kur është kriju propaganda për mërëgjën e fes në klapa për Balkanin, për Ilirikun nga Turqit, është kriju një institucion i madhë, është vendosë që njëherë në vit, gjdo njeri që merë rogën në Vatikan, gjdo prift me quen një informacion për gjendjen në familin e vetë, për shumë për zamë në Golaj Kuksit, të zamë, ku ka qenë ajo, ose në Hasë, ose në Mirdit, në Rosh. Dhe, nuk do të shkruen të qëfari do në të qefti këti. Do të shkruen të kishte një formular fillimisht me 27 pika. Dhe në vitin 1909, Nikola Marconi, e ka plëcua formular me 69 pika, sepse shkuen duke ishtu kërkesa. Kush është Nikola Marconi? Ka qenë i peshkvi pultit një 15 vit. Se ti fletë sikur i dim në për nuk i dim. Ka qenë i peshkvi pultit edhe ka qua informacione, une i kam bëtue 320 faqe i kam bëtu para një jave. Të gjitha këto i bëton me lekët tu? Po, i kam bëtu 320 faqe relacionit i pultit, ku janë edhe dy relacionit një 15 faqe të Nikola Marconit, që qënë informacion të imtësishim për diocezën e vetë. Dhe këta qënin dhe përveç këtyre gjarave që ishin formular, që duheshin që ishin punërëtin, qënin edhe studime. Kanë bërë dhe shumë studime, kanë bërë libra studime dhe në ato studimet kanë përfshi dhe fjallë shqipe pasaj me shumicë. Kanë bërë dhe shumë. Po, për shemull, se këtu janë marë disa studiuës, është marë Nikola Jorga, ka qenë kërë ministrë i Rumanisë dikur, është marë Afanas Gegaj, është marë Mario Roku, ka qenë një profesor në licejnë në Francë, gjitha këto janë emra që neve nuk i studiojmë kur jemi në përshkolla. Këta kanë bënë shumë, dhe më thanë, për Shqiprinë, edhe kanë bëtu e libra edhe në vitin 1870, për shemull ka bëtu e Miklosiqi. Ka bënë studime për dhe në vitin 1870, qa ishte shkruar Shqipë. Po, aj nuk ka pas mundësi, se s'ka qenë kushtet qenë sot me trena, me makina, me aviona, me shku, po, i ka bënë ato që ka pa dhe i ka bëtu atë libën. Ka bo pasaj në fund, që ka bo më shumë e më, ka bo kjo, ka bo, kanë bo shkrime, në atë ku kanë bo Palasi, ka bo Pjetër Budi, ka bo Vjersha. Unë e kam prunë Vjershën e Pjetër Budi të tu, nuk ka kur farë mundësie që Pjetër Budi ta ketë bo këtë Vjersh, ka qëtë bukur me 7 strofa, me rjeshta, me 4 rjeshta, 4 fjallë për shdo resht. Po, dhe me qenë nga një gjuhë pa kultivume. Edhe me qenë, do me thonë, me pa shpikaj këtë punë. Po, atërë unë polezoj, ku janë ata pleqë bujarë që qenë për para ne, e ata trima shqiptarë të shpejtë si rufe? Ku janë ata djemë të ri, të bugur të lullzumë, që pa të pamë me sy, me ta folë e ligjërumë?
ku janë ata zotni që dojnë me zotnum, ndëshqim e ndëmalshti këtë jetë të e shkum. Kjo duke si kur shkryt para 50 vjetëve. Po, këtë i ka bëtue... Ku janë ata perandor gjithë shekullit nëllëcum, lartësuar, mbëkryje me një kunor gurëshi së paqmum. Ku janë ata letëror, letrar, të urt e dijes të ndigjum, të bardhat por si bor, letëra të e këndum. Ku janë ato gra e vasha, ndësqim e në madhështi, me petka të mëndashta në alcum bë zotëni. Gjithë mortja e rëzoj, si kur i pret me shpat, pëtëri si shukoj, asë vobek, asë begat. Kjo pa tjetër që nuk vjen nga një gjyë pakultivuar. Ka bëtu shumë ai, i ka bëtu Antonik Berisha, ka punu 23 vjet në Itali, ai pedagog në universitet, i ka bëtu një... Êshtë Kosovar këj? Kosovar, Kosovar. Po, është... Okay. Ka bëtu... Pasaj, para këti i ka bëtu Palhasi, që ka qenë bashkosi... Qëfar viti? Viti 1600. Kjo është e viti 1620. Do me thënë, ne jemi duke folur viti 1620, jemi duke folur për një gjuhë e cila pa dyshim është e kultivuar. Ka qenë e kultivuar, pra nuk thosh se tash e thon shkolla po shipen 1878 me 7 mars. Absolutisht është pa drejtësi, është gabim shumë i madh. Pse mos më quaj shkollën që është hapën në Kurbin vitin 1632? Po, ata komunistët, juve katolikët, nuk është se ju kishin fort qef, më thon drejtën. Por është vënë. Se jo, po është puna se ishte hapën kish, po ishte hapën vetë në Kurbin, në Kruj, është vu plaka që është shkolla e ka hapë Gjon Kolesin vitin 1632. Pse me quajt atë 7 marsit 1878, mos me quajt atë? Shqipe ka hapë. Në një farë mënyre, unë jam dakord me juve. Pse? Sepse, si që kemi rishikuar ditën kur u themelua ushtria që e themeloj Ismail Vlora. Po. Si që do kemi rishikuar ditën kur u themelua policia. Si që kemi rishikuar ditën kur u themeluan postat shqiptare, po? Ka anë momenti ndoshta mendoj që duhet që rishikojmë edhe ditën kur... Tashti, shiko, unë mendoj që ka edhe një problem xhelozie fetare dhe duke qenë nga këto xhelozi fetare, kanë menduar njërë më mirë po ja lëm diçka asnjanse, por neve në fakt i bëjm një shërbim atyre që na thonë që ne jemi të paqytetruar. Dhe pse e shapur një shkollë në kujdesin në një kishe katolike, kjo nuk na ul vlerat, përkundrazi na bën akoma më europian se sa jemi. Po, te ky libri i vitit, kjo është i vitit 1634. Flet për disa shkolla që hapun në ato vite, që i ka hap ky së spela. Deri tash ti kur ti i bie që shkolla më e vjetër shqipe të neve? Tani kemi një dokument që ka botue Lorenzo Takella. Është këtë dokumenti këtu, i vitit 1584, e sola këtu në studio. Gati 100 vjetë mbas dekës Skënderbeut. Po, dhe këtë thot, shpenzimet që në bon, thot, për Shqipërinë në Vatikan, edhe të kjo pika, thot, për të shtypër, thot, 500 doktrina shqiptar për kryshtera në gjuhën Shqipe, janë dhonë paret edhe ka këtu shkruar. Unë për të japë në nënvizuar. Pra në vitin 1584, janë shty 500 kopje Shqip për shkollën Shqipe që ishte hapë në Malzit Kajdakut në Letnicë. Merë dokumentin publikaj. Ske mujtë me gjithë në një për i këtë në? Po ja, po gjithë. Qa me gjithë ma përpara? Shiko, e ke aty, shife. Qa me gjithë ma përpara? E ka bënë Lorenzo Takella. Tashi, këtu është, i vitit 1496, është fjallori që i ka bënë këj harfi, fjallorin Gjermanisht Shqip, ja ku ke. 1496, ja ku ke. Sa vjetë kishte që kishte avdek së ndërbel? Kishte 20 vjetë. 20 vjetë. 68, 88, 96, 30 vjetë. 30 vjetë. E ka bo, merë ato. Po, edhe, e kia dhe ato. Më falë, një sekundë se këtu është për të ndaluar. Parëna duke folë 200 dhe sa vjetë për parët dokumentit parë që pretendojmë të një fraze. Po, e ki, qiko, unë e po thëmë që këtu kanë punë. Po mirë, këtë liber, a mund të mu gjithë? E ka mund mërë, shpi. Dhe ka fjallë shqipe. Po, mërë është aji. Oh, ja, që ku ka ka? Boj, që ke bukë. Bryot, ven, venës ven, si që thonë edhe tash në veri, vinë. Nulqin e ka bëjnë, ka ardë nulqin se me anje nga Triesta, e qartë, ka shkurë në gëshidhe. Ka edhe dialekton. Po, edhe
Ndërsa, këtu kam një dokument tjetër që e kam publikuar. Dresk, dreq. Shikoje. Kiri, qiri. Kale, kal. Elbe, elb. Sals, sal. Shumë interesante. Maja, dhe ta. Shumë interesante. Po, tani, për shkrimet, pra, kemi 1416, që t'i dhash, janë 7 faqe, kemi 1462 formulën e pagëzimit që ruhet në Firenze, që t'a dhash edhe ato, e kam librin qënë, se e kam botue, sa është i madha, është një librin madhë, por vetëm atë fjali i ka Shqip. Kam, kemi fjallorin e harfit, si t'a dhash, vidit po, një pytje, se, po më nga thmonë. Do më thënë, neve nuk kemi një shqipe mesjetare, nuk kemi dokument. Nga gjitha këto, a mund të kryohet ideja të botohet një libër se si ka qenë shqipja mesjetare? Ja, do të nëmëj. Tani, libër që kemi zbuluet, deri tani, kemi librin e Gjon Buzukut, Mesharin. Ajo është libri i parë që ruhet dhe që e kemi. Libri i parë në gjurëshive. Por, Gjon Buzuku e ka shkruar këto duke qenë famulltar një fshati në Kraj, në Brija, kom qenë të ajo kisha. Pjesën e Malizici është. Po, është një fshati vogël me kisht vogël sa kjo sala. Edhe aty e ka shkruaj dhe nuk mund të aprenoj kursësi që një fshat në të humbur të Krajës, një prift katolik, ka shpik librin Shqip, ka vendos e me bon librin Shqip i pari, pa pas një tradit. Vesh Zoti e ka shkruajti libër pa... Pa mundësi... Pa pas një libër tjetër për para. Pa ju referuar dikuje, mënyre, gramatikse... Tëpse latinë thonë libër i lidhë nga librin. Nuk ka mundësi që aj ka qenë i pari që i ka shpik, pra ka pas me suguri edhe para ati. Kjo është libër që është i ruajtur. Pastaj, ajo është përpunuar shumë. Pastaj, kemi këto të Pjetër Budit që i ka botua Anton Berisha. Pastaj, kemi fjallorin e Frank Bardit vitit 1632 që është botua, e kanë botua Bardhulemiri, është tamon fjallori mirë. Pastaj, kemi gramatikën e gjuhës Shqipe që e ka bo Andrej Bogdani në vitit 1650 dhe që ka humë. E ka humë Pjetri, Nipi, djali vlajt, djali Tadeus. Se Tadeo Bogdani, vlajnër Bogdani, ka vdek 105 vjeç. Onështë edhe të regjistri popullësis Osman, është i shkruumë. Edhe ka qenë, ka vdek shumë i vjetër. Kjo e ka bo gramatikën. Pra, në vitin 1650, kishte nevoj për gramatikë Shqipës, pra ishte Shqipja, ishte konfirmuar sa duhej gramatika. Dhe sot për shalë tonë që shkolla e parë, gramatika e parë, ja futin, më vjenë shumë keqë që me më hua një gjatë që e ke, me më hua një gjatë komptare, më vjenë shumë keqë. Pasaj Pjetër Bogdani, ka shkru në vitin 1675, qëtën e profetve, ka shkru Shqipë. Pra, jemi duke folur për një... Për shkrimet, jo për shkrimet. Jo vetëm për shkrimet, dhe për shkollat të flasim. Pra, jemi duke folur për një hapsirë shqiptare, e cila ishte mëse kultivuar. Po. Duke llogaritë dhe ignorancën që ishte në Europë në ato kohë. Po. Jemi duke folur për një hapsirë shqiptare, e cila ka pasur shumë produktivitet në libra dhe në... Maronin çdo vit nga 20 vit. Në universitetet në Itali, ti qënë të 20 vit shkolluar vit për vitaj, për Italie. Pra nga ishin ta. Për shumë, Pjetër Bogdani ka mërët 2 doktoratura për 6 muaj, ishte përbindsh. Në qëfar viti? Në vitin 1652. 2 doktoratura? 2 doktoratura për 6 muaj. Një në Rom, një në Loreto. Edhe sot i mbrojnë po të universitetin me zëtar. Edhe, këtë tani, e bani liberin e thanë nuk di me lezuar Shqip, do të apërkthesh italisht, dhe do të nështërojt censurës. Dhe kjo i mori 10 vjetë ati me ban, dhe aje bani, dhe tash i libri Bogdanit, është libri bazë për studimet për gjuhën Shqipet vjetër, sepse gjuha italishte e vitit 1675... Jemi duke folur para 402 vjetësh. Po, gjuha e... A kupton t'i sa i ham vedit na, ja hekum 300 vjetë, pa problem fare. Tani, Bogdani e përktheu në dy kolona, këtu Shqip,
këtu italisht. Dhe italishtja ishte e strukturuar, pra italishtja nuk ka ndryshuar shumë qysh atyre. Dhe ne tash i përkthimin e shqipes Bogdanit e bëjmë nga referencat italishtja. Pra na e kanë transkribuar dhe e kanë sepse na janë thënë durtha dhe nuk e bëjmë në shqip, nuk kemi krijuar një fjalor, një gramatik të shqipes mesjetare. Një minier për atë që thuhet për hulumtimin e shqipes vjetër, që Anila Omar e ka bën leksikun e Bogdanit. Por, Anil, zbravo i qofte, punë shkencore, punë ndërruar, dhe është nga studioset më të mira të Shqipërisë, por, unë ju kom bën thirrje hasionve në Shqipëri dhe në Kosovë, se hasin dohat për gjysmë, zymi është në Kosovë, të janë në Shqipëri. Hasionve të Kuksit. Po, hasion, po. Ju kom thonë që bëjni fjallorin e Bogdanit me krasu me gjuhën e soqme. Duhet me thëmë qëtë kastratis që ti investoj në i lepë, me që është nga hasi. Duhet me qenë gjuhëtar. Une, po të kisha, une jam inxinjer, po të kisha një uri gjuhësore dhe da bëja vetë, po nuk di. Ti bëllë ke mua dhe kërë. E deklaroj që s'di, po ju kom bëhë thirje disa herë dhe në podjume edhe me gojë edhe privatisht, ju kom tonë, bëhe një sa shumë rëndësishme se po shuhet gjuhë ata që po mësojnë anglisht njerëzia po ikun, dhe kini gjuhën e vjetër edhe... Në faktë e njëtë një qësim grinte edhe profesor Gjufi sot në një intervjisë të tinë, pikrish këtë thoshe, bon mësuat anglisht, po mësoni latinisht e greqisht e vjetër në mënyrë që të mësojnë më shqipe në vjetër. Pastaj, Bogdani e bëtoj ato në Itali, e bëtoj në Padova, une në 2019 në Shkova në Padova, në shtypë shkronje, ku o ka bëtua, dhe ma dha në kopje në originale, do mon, dokumentin original që është bëtua aty, kishin trujtun ata dhe shtypë shkronje, edhe ishte ishte në universitet, biblioteka e librave dhe dokumentave antike. Edhe më futën brenda në arkiv, jo në salën e studimit, po brenda, edhe rektori, morja drejtoresha bibliotekës, është Filoni, ta ka ardhë nga Shqipëria, dënë me studiota për dosjet e falatit, janë 300 dosje, që është bënë falatit me 9 volume, janë bashkuar nga Iliriku 300 dosje. Unë deshta me po atë dosje që janë nga 7 djeqezat e Shqipëris, me i hapë, sepse nuk janë bëtua asë 1/10 e atyne që kanë dosje në libra. Pra ata kanë pas dosje, kanë pas material bëllë, kanë morë 5 faqe këtu, 2 faqe këtu, kanë pojnë libra. Nërko që ato dosje të është nevoja mu bëtua ashtu si janë të gjitha, ose mu po atë pakten, qëfar ka mjetë pa shkrume. Dhe ata thanë që hajde këtu, dhe të lem një kasa dhe ispiti 20 euro hotelin, që ofse vjen e ke hotelin të dhe, hajde rri, e merë qatë duash, po rapan dhe mija s'kam shkua. Zoni Mark, një ndër tezat e fqinjve tanë, edhe që është një ndër tezat ma në të shqiptare, është që shqiptarët janë popullsi e prur nga turqit, në dy shekujt e fundit, dhe na prun nga Kaukazi dhe përzi në rasat. E shofë që po mërzitës nga kjo tezë. Dhe fjala shqiptarë është fjalë që është futur në koner i lindjes. Ja, nuk është e, nuk qëndërë. Dhe ne kemi qënë deri vonë, kemi qënë arë. Ja, ku oke, ose më sak, kemi qënë kam kumë. Jërë shqiptarë, ja, ku oke, urdha, merë rruje ta këmë qua dhe me njëra keta i libri trash. Atere. Po, kjo është e shive në kërët faqë, e kërë vitin 1639, e kërë shkru, me në kratë mojtë, kratë djathë në kryet, në kratë mojtë, e shëfë aty. 1639. Po. Pra, nuk ka egzistuar fjale arber, por njëkosisht kemi qenë edhe shqiptar, apo jo? Po, shqiptar më në ka egzistuar, se arber ishte një zonë, arber që është një piesë në Mirdis, Albanien që është, ajo Albanopoli që është ashtë zgërdheshi i kryes, pra kanë qenë një zonë e kufizuar. Një zonë e kufizuar, dhe këta të ashi... Po shqiptarët e Ulqinit, shqiptarët e Kosovë, nuk që është i Narbër, që është i shqiptarë. Ata që është i në Albania Veneta, i kanë qëjtë ata, Shqipëria Venedike. Po, pjesa... Dhe këta nuk po bëjnë studime për pjesën veriore. Une nga kjo gjelozi kam hi, sepse unë jam inxinjer dhe kam bo, për shumë, une libra historike kam bo, nuk kam bo shumë, një 5-6, po libra teknike kam bo 30, edhe jam edhe kanë që bjullet për biznes, se kam shqit shumë nga to, këto nuk shqitën të qësërisë. Dhe jë morë vetëm nga që smerën të tjertë, sepse shofë që ka shumë gjera për të publiku dhe nuk po i publikuin. Dhe më vjen shumë kesh që as shteti, as kisha, e cila i ka këto dokumenta, as shoqëria civile nuk investon kush një lek
për me mënë mua, mua dhe studiosit. Kjo është civile bënë demonstrata. Kjo është keq shumë. Jemi vërë ha. Shumë keq. Tani, po. Në 675 e ka bo Pietri qetin e profetëve. Në 689 nga Gegyseni i Tropojës, në qovë se ke qenë dhe herë në Fjers, në fshati Gegysen, aty ka qenë Gashi, ka qenë i Peshkvija, qendra i Peshkvijës Pultit. Edhe e ka qua këtë letër në gjuhë Shqipe në Vatikan, krenat e Gashit, që ku ke shku krenat e Gashit, e ke edhe transkribuame, ma edhe këto, publikoje se e ke edhe këto. Po, e kanë bo në vitë 1600. Ta letëve këtu si e ke për këtë të shë. Letra e krerve të Gashit, po. E vidit 1689. E ka shku me 30, mojë 1689. 89. Ku i kërkojnë që mos t'i lërë pa dy fretër, sepse kemi shumë nevoj dhe jemi të varfër. Do më thënë kërkojnë që t'i pagute, se në përgjithësi shërbjusi fetar mbrahet nga popullësia lokale. Arë i kërkojnë të me i quët dy fretër, po ata kishin frikë se ishin turqin në Gjakov dhe i vrisnin. Kishin frikë edhe se i vrisnin, kishin frikë për jetën e tyre. Ata kërkojnë në popullë dhe thoshin t'ashtë, o na qoni preta, o do ndrojmë dhe fenë, se do njerën me na shërbjus, se bishe feja ishin. Zoni Mark, pse katolikët shqiptarë vetëm vonu kujtua ti mbroj Austro-Hungaria? Jo, nuk është vonë. Në vitin, shiko si ka, ta spjegoj si është. Konstantinopolin e pushtuan ata në vitin 1452. Konstantinopolja ishte të krishterët ortodoks. Ata bon marveshje me turqit, që mos mi prek besimtartë dhe qenë artikullit kishat, unë do të paguj taksat, ti do vesh taksat, taksat i mbledh kisha dhe ja e shtetit. Kjo ishte marrëveshja. Për kompensim, shteti turk, bënte kreun e kishës ortodokse, pasha me tri tuje, me tri bishta kali, pra ishte ontari parlamentit të asaj kohë. Si me tre tuje. Me tre tuje, po. Dhe nuk i cenoj ortodoksita, edhe kisha Ardenicës ka qëndruar deri sot, nuk i prishi. Nërsa katolikët roman, dhe më thonë krishterët e kishës romane, i persekutoj, dhe persekutimi filloj kur u pushtua Shkodra. I herë pushtuan krujin ata. Dhe krujin edhe mirditën i shfarosën. I hoqen gjithë e ka dokumenta, i ka bëtu i njaci. Ato janë bëtu me para 50 vjeshtë, që ishën vitin 1960. Në vitin 1479, pushtuan Shkodrën. Kosovën e kishën pushtua dhe i hynë pasaj zonës nga Shkodra në Gjakov, ishin 78 kisha, 23 famulli, ishë katruen të gjitha. Ishin 32... Se Vatikani nuk pranoj me lidhë në i marveshje me Otomant? Po, nuk pranojnë ata. Ishte pastaj prishën 78 kisha, kanë qenë si në Itali, kanë qenë për shumë qytete. Ishin 5 qytete, tani janë trenu me dysë për i gjemë, do të se kuj kanë Pultin edhe atë Artivojnë, s'pe u gjemë, do të as nga i gurë, me ditë se ku kanë qenë, kanë qenë 5 qytete. I rafshun me tokë. I rafshun, edhe i njerëzit qa kapën i vranë, në 479-ën. Ndo shta i kishin natin me katolikët dhe sepse ishin... Po, gratë e fmin, i morën fmin për jene qërë, gratë për shërbimet e veta, i morën qërëshi. Nërso, në 485-ën, dërguen tatimort. Dërguen taksat tatimet, me bon registrimin dhe me morë taksat. Dhe bon registrimin në këtë zonë. Ishin 32 fshatra dhe registrimi vitit 1485, 8 fshatra i ka me 0 banor, pra kishin 100% s'kishte me të kërkush. Edhe fshatra që ishin me 100 banor, kishin me 100 banor, 200 banor. Dhe në atë ku, ajo zonë ka qenë trusti i mëndafshit, si kur është sot për shumë Raveci, trusti Rushit, ose Vlora, Biullive, ose Saranda, ka qenë trusti i mëndafshit. Bilnin një lojmani skam, na i thonë të rëpojën, të është një lojmani kush, që e bën fletën e madhe, dhe prodhonin mnafsh. Dogon e mnafshit ishte në drisht, aty janë dokumentat venedike që kanë qenë taksat dhe i shisin gjithë. Nese, pra pati një genoncid ndaj kishtere roman. Jo, ata shkuar, ju vun taksa, nuk vun taksa për mnafshin, po për rajt e monave, ja u numrur monat e i vun taksat, ata i prejnë gjithë, është shkuar me dokumentume, dhe u shua si tradita, tradita e mnafshit. Edhe i renun keshat atë zonë,
Edhe ikën gjithë, disa kanë ikën në Itali, disa ikën në Kroaci, një pjesë ikën dhe në Transilvani. Me qa u populluna, po u rrit populluskia mrapa? Kanë shku pasaj duke lviz njerëzit edhe në Nikaj Mërtur, erdhen Nikajt, erdhen nga Krasniqa, kishin ardhë ikën nga Hoti, kur, slavim, kur pështu e shku. Do flasim për bajraqat e vision tjetër? Kam tjera dokumentet, okay. Brazoj, kam. Po. Atëhere, vim te... Prap, du t'i rikthem të shkolla Shqipe. Po, tani... Një shkollë Shqipe, apo ishin shumë shkolla Shqipe? Shumë shkolla, i kete kjoj libër, do t'a publikoj Shqiptone në fund vitit, i kam përkthy e gati gjysën, do t'a publikoj. Ishin shumë shkolla, kishten Plan, kishten Lezhë, tre shkolla, kishten Mirdit, kishten Burrel, kishte shkolla në Kruj, kishte shumë shkolla Shqipe. Këto shkolla kishin kontinuitet? Do me thënë, a ishin shkolla si punkursi që hapeshin për një vit, e vitin që të mbylleshin? Ishten, thuhet, për fëmi 8 deri në 15 vjeç, por edhe më të rritun i pranonin, thuhet, aty mësimi bëhej në Shqip, e ke shkruar, aty është libri shkruar, vitin 1624, thuhet, edhe shkrimi bëhej në Shqip, thuhet, dhe përveç teologjisë mësonin edhe shkenca, do me thënë bukur shkrimin e aritmetikën e studionin edhe jo vetëm në teologjike, po edhe në shkencore. E ke shkruar, është e shkruar. Ka qenë shkolla e Blinishtit. Për shkollën e Blinishtit e për shkruar shumë vëllë, si shtë aty. Edhe shkollën e Planës, edhe shkollën... To janë shkolla që kanë vazhdu me vite e me vite, e? Kanë vazhdu me vite. Pra kanë pas kontinuitet, po, po, shkolla. Po. Ata i sponsorizojnë, ata i shtypin një libra, që të atash dokumentin, vitin 1585, kanë shtyp 500 kopje libra. Si shegohet që Stamboli nuk e njohu, le të themi, autonominë e kishës katolike tek neve, dhe të mundsohej edhe shkrimi shqipe siç e përfituan grekët për shkakun. Shiko, ma kjo nuk është fusha juaj, ndoshta po më tepër më shtyn kurioziteti. Një herë qytetar. Ai ka qenë vendosmëria fetare që sot quhet fanatizëm fetar. Tani unë, do shta nise kjo edhe nga, se ishte edhe pjesa më rezistente që nuk bëri pakte. Ta spjegoj. Unë jam një farë, jam inxhinier, po jam edhe një farë studiuse, një farë sociologu. Dhe nuk di vendin gjithë Shqiprin, për jashtu një ka e mërëtërur që betohen, për thonë, dikush thotë pasha Kishën, dikush pasha Krishtin, dikush pasha Zotin, dikush pasha Muhammedin, ata thonë ham drefen si pacha. Do më thonë, bojnë ben fen, pra, do më thonë, nuk donin Krishtin, po donin fen. A kuptonë se çfarë mendësie kishin ata për ndrimin e fesë. Dhe kom dokument të shkruar që në fshatin tim, në vitin 1824, vetëm se ka fejua vajzën muslimon e kanë vra kushinin rethas, janë bashku e lagje, e kanë vra edhe e kanë varu si ashtë varëve të kishës, jashtë varëve të bekura. Pra, ka po, pasur edhe një loj, le themi... Një fundamentalizm. Fundamentalizm, po, jo, fanatizm të dhe gjë, jo fundamentalizm. Për mos të anrufi. Fundamentalizm është po, kur... Për shumë, no, mjafton me thonë që në vitin 1761, Turqit e dojën Shoshin, edhe e ka për një djallë 9 vjeç e kishte Gjergj Jaktuzi, e kishte emrin këtë djallë, 9 vjeç e ka për në kish atje, dhe e quen pej, e kërkuan 300 dukate për me ia fal jetën. I than, o banu musliman, o do të vrasim. 9 vjeç që nuk prandaj, than, vetni. Edhe u desh me i pagua, dhe nuk i bashkuan dot. Nga Shkodra, deri në pej, gjithë biznesmen nuk i bën dot ato lekë, dhe pasaj i dha me drejt këthimi një tregtar nga peja, që është shkru me dokumenti, i pagoj ato 300 dukate dhe i morën këtë fëmi. Imagino, pra, me jetën e ti, i kanë ngullë dy priftet e këtë shkru me në vitin 1644 në Shkodrë, i kanë varet, aty janë martirë. I kanë morë, i kanë me hujt, i kanë bo me dhjabë, e i kanë ngullë hujnë me Shkodrës, o këtho musliman, o dhe të ngullë. Me dalë shpirtin një rëtë latar. Ngullë një, edhe thot, dzingari, dzingareli, gabelt, thot, ishën gabelt me tupan edhe me curle, i kanë mytë, thot, për gazetë zotit, i lanë tre dit, mas tre dit, i kojam në atë e qkum, kush kanë qenë ata dy shqiptarë, që shku në paguën lek, e i morën kufomat e i varosën në Bregbunës, edhe e mërë që edhe qëndresa ka qenë shumë e modhe, pranonin vdekjen edhe nuk e ndronin fjenë. Nuk e ka ndru fjenë. Disa. Dhe prandaj edhe Stamboli nuk pranoj që tja u njifte autonomin kulturore, lethemi, si që ja u njofi grekve. Prandoj, nuk i lanë, dhe në vitin një, edhe turqit e ri, edhe gjënë turqit nuk i lanë me shkru Shqipë. Edhe ata
kanë shti njerëz në burg, pse shkojnë në Shqip? Edhe ata, kur bënë se ishte një farë revolucioni, që është një komunista ata në vitin 1908, ishte një qeveri ndryshe, i hëshën sultanin edhe gjasë me u bënë reform, edhe ata nuk e lejuan. Ata ishin edhe më të këqinë, në fakt, ata erdhën me premtimin për reforma për njohje gjumëturqit, për njohje të nacionaliteta, në fakt u treguan më kurkon dhenjë se sa dhe sultani. U këthyn me njëherë kundra shqiptarët, me u zhgënjyën. Më vonë, me afrimin, le themi, të pambarësisë shqiptare, shikohet një rënje e, le themi, e shkollave shqipe në kujdesin e kishës katolike. Jam i gabuar? Je i gabuar. Shiko, tani e patëm fjallën tek mërojtja austriake. Në vitin 1536, François I par ishte mërët i Francës, nërhyrë në Stambull, tha, do të mbrojtha katolik të e Balkanir, katolik të e Ilirisë. Ilirisë që është pjesa Greqi, Shqipëri, dhe Kroaci, edhe Serbi, edhe Bulgari, kjo që është Ilirikë. Edhe tha, do të mbroj. Pasaj, nga vitin 1500, e kam bëtu të pulë të kronologjin, i ka morë Austria, dhe në vitin 1795, ka pas 5 konsulate austriake në Shqipëri, të cilat punonin, me, si thunë, sot, me të bardhën e me të zezën, dhe më thonë, ligjërisht edhe për nëndor, fshevrazi, kanë sponsorizu shkollat e në hapë, në vitin 1698, në shkodër, në vitin 1760, kam bëtu e, regulorin e shkollës, është regulorja me 29 nene, pra, kishte shkolla, arsim, pasaj austriakt i hapën shkollat, i paguen, pasaj baza botërore e arsimit kanë qenë dominikant. Dominikant, shkollat kanë qenë për elitën, edhe kanë qenë për gjitha llojet, për shembull bëhen shkollë për muzikë, për pikturë, për skulpturë, për letërsi, për inxhinieri, të tëna shkollat ishin një, edhe ishin për elitën dhe këta në vitin 1502 nxorën një rregullore. Thanë që shkolla do të jetë me program, se nuk ishte program, po gjitha ishin, pra do bëhet program, do jetë falas për fillestarët, edhe do jetë për gjithë njerëzit, jo për parinë, për djemtë të pasur vetë, për gjithë. Kjo është guri pari themelit arsimit evropian. Dhe mbi bazën e kësaj rregullore janë ndërtuar pasaj gjitha shkollat e Evropës. Dhe Shqipëria ishte nga të parat që e përvetësoi. Mark, neve do kemi rastin prapë të flasim, vetëm një pyetje të fundit kam. Kur shkolla e parë shqipe? Kur të rezulton ty shkolla e parë shqipe? Tani, hahen midis tyre një pies i këm pa duhu zonë dhe diri fizikisht dhe me rajonit tjetër grusht i këm pa në Kosovë atje në Letnicë Kosovartë disa thoshin që në shkolla Letnicë vitit 1585 për cilë një në shtypa të 500 librat që të dhash dokumentin tjetër thosht që sështë e vërtit nuk, asë nuk u shtypën, asë nuk u hapë shkolla. Po, mahet e vitit 1585, po nga 502, 585, është, nuk janë shumë, e para. E dyta, në bazë dokumentave të Vatikanit pa kundërshtueshme, në vitin 1367, ka pas në kishën e Shënpalit, në Kabasht Puks, shkollë nivelit shkollës mesme. Është e shkruar, është e dokumentuar me dokumenta. Po fal, që të quhet një shkollë, duhet të ketë selin, duhet të ketë trupën mësimore, duhet të ketë tekstet mësimore, duhet të ketë edhe nxënësit. I ka këto shkolle Kabashit? Shkolla e Kabashit, këto struktura nuk i kishte kurkull në Europë. Nuk i kishin. Sepse shkollat, edhe në linje që i ka pas linja më të mira shkollat, se matematikën e kanë shpik arab, nuk e kanë shpik europiant, ata kanë qenë që i kanë hapë feja, gjithmonë. Po, e vërtet. Po, pra, shkolla, ka qenë kisha, edhe shkolla, edhe shtetë, ka qenë, edhe të tjerë nuk dinin më shkrua. Si do i hapnin shkollat ata kur s'dinin vetë më shkrua? Nuk ishte organizuar me sikur është sot. Por, aty ke dokument, do të më mësojsh djalin, do t'jap kaq lek, do më mësojsh për
ekonomist, është e vitit 1367. Pra, nuk mund të llogarisim libra në atë kohë, mund të ishte merreshin me të shkruar me të. Ai nuk ishte shtyp shkronja në 460 ku e 632. Ajo është e pa kurfar kontestimi shkollë shqipe në diocezën e Durrësit, në Kurbin, edhe është shqip. Është e konfirmuar që është shqip, është shkollë. Ka studenta, ka po, klas, or, po i kete kjo mërë, në 644 një kek të në thotë, shikon, 670 një anë jev ishte shkolla mes me 25 në zëns, edhe ishin 7 me mbjemër Bogdani, i ke listën, e kam listën, jo në Vatikan listat, jo në trujtuna. Listat e nëzënve, listat e... Po, shkolla janë njërë, shkolla mesme. Do shta duhet me... Në të rishikojmë ca pjesë. Po të tregoj se kena ca minuta. Minuta të kemi te kalu, po do të toleroj se bëhet fjalë. Është pasaj, në vitin 1703 është mbajtë kongresi i Arbrit, kur erdi Papa Klementi 11 që ishte shqiptar, tha, Arbrit tha po mbohen musliman, tha dhe qëj, Zmaj e Vichin, tha shko bën e imledhje dhe bën e imledhje me 200 vjetë në mërqin të lejës. Edhe u bën Kongresi Arbrit u shkur latinisht. Në vitin 1706 u përkthye Shqip. E kemi përkthimin Shqip në vitin 1706. Këto e përkthej Francesco Maria nga Leqa e Italis. Pasaj në vitin 1716 bën i gramatikën e gjunë Shqipe me 270 faqe, konkuron me çdo gramatik të vitit 2022 në Shqipëri. 270 faqe libër i mrekullueshëm i gjuhës shqipe. Edhe ai ka bën një shërbim shumë të madh, ka treguar se kujt do t'i shërbejë kjo gramatik, edhe i ka treguar vendat ku flitet shqip, që kishte Shqipëria pose po, Kosova pose po, Serbia qendrore pose po, një pjesë e Bullgarisë, edhe një pjesë e Konstantinopolis, një pjesë e Jugut Italis dhe një pjesë e Sicilis. Tanë janë shkruara. Janë shkruar, është libri shkruar, i shtypën me makinë. Mon, rotativ me makinë. Ambedhe dhe se t'i fusim në tekstet shkollore që njerëzit jenë krenar, që janë pjesë një kombi që ka një histori shumë t'la. Banë edhe fjallorin që ka bëtuar Gzim Gjurga, ka bëtuar tash Gzim Gurga, në vitin 1716, pasaj banë i Pal Zogaj, hapën shkollën Shqipën, Varazhdin, në Kroaci për Kelmencit, edhe ata, a i banë i gramatikën e gjuhës shqipe, do në Pal Zogaj nga Zogaj Tetropojës, është 8 km në jugë Gjakovës. Pastaj, mas vitit 1800, pastaj janë shumë. Pastaj bëhen shumë. Pastaj bëhen shumë, pastaj me shikuar këtë librin e këti... Doma... Miklosicit, është janë ato 10 alfabetet, i ka rrëdhit, 860 10 alfabetet. Më duhet të ndërpres fjallën, po do bëjmë emisione tjera për këtë temë. Falenderit edhe dhe gjuhësve dhe. Unë ju falenderoj që ishit sot me mua, ju falenderit juve që në ndoqët. Do kemi emisionet tjera me Zotin Pal Nikaj, sepse është një pus bi një Shqipëri që neve nuk e njohim. Falenderit që në ndoqët, natën e mirë.